Danladi. Provon gjej Opejemin me topin pas shpine. Pasimi drejt të Ememe. Pozicioni i rregullt i tij në nisje, më pas mbyll tu Danladi e largon Ivani. Avantazhin gjyqtari fillimisht për një moment, më pas sinjalizon për faull dhe ndëshkohet me karton të verdhë Danladi. Ndërshtar edhe një të dytë. Shërben dashmë për Murataj, ndërhyrje. Danladi. Heral Markun i afrohet Danladi për të mbyllur. Marku. Danladi. Përvëngjin krah dregojnë. Ememe e vonon pasimin për trashin. Tashmë e shërben. Qojnë dëshmë këtë aksion me njërë të rrezikshëm me Ememe. I afrohen dy kundërshtar. Dhe ka një faull të Danladit. Ndryshon tek flamurtari. Vetëm spostimi i pjeshkës për para dhe Albi Adhes mbrojtje këtu. Heral Marku ka këtë mundësi. Marku provon shmang dhe portierin, vonohet shumë pas pasi. Danladi. Simin e tij Danladi. Provon për Ememe, nuk ka asgjë. Danladi. Shumë pak kohë për një aksion fundit që duhet nxitohet Pogradeci. Danladi. Kombinimi me Kasmollarin, Danladi mjaft mirë dhe një në gjysmë fushën kundërshtare. Ememe. Nuk ka faull. Danladi. Shtyn në djathtë Pengu. Ememe, goditja në shtyll. Tjetër super shansë. Besha krosimi në zonë, Ivani largon me kokë. Tashmë sërish dhe pa fat, skuadra e flamurtarit. Pogradecit vjet dhe njërë në zotërim. Kasmollari. Danladi. Përvëngjej Ememe, ndërhyrja e Ivanit. Danladi. Tu ideja mjaft e mirë për shërbyer kapitenin Toplari. Provon të rikuperoj edhe njëherë vetë si Toplarin këtu në vështirësi si Besha edhe njëherë Pogradeci që po fiton pak besim me kalimin. Danladi. Raza. Edhe njëherë për të Wagner. Kasmollari. Danladi zhvendos lojën krahun e djathtë për Pengun. Eme rikuperon skuadra mike Danladi. Arrin fitoi këtë faull Danladi. Gjatë e tij për gjetur kapitenin Toplari. Ndërhyrje saktë në mbrojtje, por rikuperon krahun tjetër dhe Pogradeci. Pengu. Danladi. Saktë edhe njëherë kapiteni. Por këtu djavara mes dy kundërshtarëve e humbi topin Danladi. Heral Marku. Kombinimi me Oshafi ndërnin saktë Danladi, gjithë Batha i merret topi pa faull. Danladi. Luan qëndër me Danladi. Për vëndë shvendos lojën krahun.